Pyetja ime është kjo. Mos do shta thellë, pra tani përtej etikës politike, përtej moralit, përtej të gjithave. Mos do shta curi edhe ti po të ishë në vënd të Ramës, në këto kushte, vla. Shikojnë që Europa ka 1000 halet e veta dhe është. Ku shikojnë që situata me Covidin, me vetërmeti, me gjithë të gjera, duhen para e kështu. A mos do shta mire ka kjo mërburë që fut para, nuk ka në cise nga vinë, mjaftojnë që të vinë këtu brënda, të zhvillohet vëndi, qovë dhe keqë me kaos, po të zhvillohet, këtë para të qarkulloj. Mire ka, mire ka, por jo kështu, nuk bëhet kështu. Po si, bëhet me ligja jo, sepse ligji regulon sa vinë dhe ku shkojnë. Nëse do të mendon të Rama kështu dhe mendoj se kështu mendon, pra ndaj merë dhe kostot përsi për të akuzave. Ose vje dhe i natë, më thonë një sekundë, gjithë të vite, ku të i gjej lekët? E po vetëm kështu mund të i gjej lekët. Do me thonë vëndet e botës të tretë, vetëm kështu mund të zhvillohen, me një lek informal. Po kështu është bërë Amerika në thelbë? Po kjo kështu janë bërë gjitha vëndet. Por ka pasur... Se mos bedhe Shqipëria? Po duhet reguluar me ligjë, pra po të them. Sot ke vënde europiane, që në qëse ti shkon me 500.000 euro me vete, ata së të pyesin fare ku i ke gjetur, t'i abin dhe në shtetësi, më dje. Po, është e vërtet kjo, e ka bërë me ligjë, e ka bërë me ligjë. Të ashtu quajturat pashaporta të arta. Po, po, bravo, po. Të një dëngjë... Gold, gold, po. Të një dëngjë mund të abim dhe ne. Por është tjetër gjë të regulohet një gjë me ligjë, dhe është tjetër gjë të lijet shu kaotike fare. Në këtë përmasë... Kjo është diferenza, po. Kjo është diferenza, kjo është tjetër rrezik. Ti nuk je kundër si në parim. Jo, nuk jam kundër, por jam... Duhet të reguluar me ligjë, po. E tentuan këta një moment të bënin, por pas taj nuk e di pse nuk e avancuan. Elisa, fjalla jote fundit. Tani, në ram dakord në fillim të emisionit që gjysmë të vërtetat janë një pjesë rëndësishme e këti emisioni dhe janë kripa emisionit. Ram dakord për këtë. Ndërkohë që studiot e tjera pretendojnë atë seriozitetin që kur se kanë. Këtu është tjetër gjë. Jo, po tani do të sjaroj. Ma lejo, do të sjaroj. Jo, unë do të sjaroj me që më fekte gjë. Kam detyrim. Po, tani, kjo është për të drequr vëmendin. Mafia, dërtime, ndrageta e tjera. Lisa, të themë unë një fjali të lutem. Pa tjetër. Një fjali, vetëm me që më referove emisionit. E unë them gjithmonë vetë që ne nuk në intereson e vërteta, sepse filozofikisht e vërteta, po kjo është debat tjetër, është e mërzitshme, është boring, si shtoni ju që dini anglisht. Është e mërzitshme e vërteta, në momentin që të e mëson, së bënë përshtypje dhe është e trishtueshme. Unë do e them një të vërtetë të mërzitshme. Ne në intereson procesi drejt të vërtetës, pra rruga drejt saj, kjo na eksiton. Po më thej që Arjan, kjo është e vërtetë, s'ka më debatë. Baroj dhe bërë. Dakord, në regull pra. Unë do them një të vërtet të mërzitshme. Ti pretendojnë që e ke të vërtet, ke mund të punë të vërtet të mërzitshme. Ti pretendojnë që e ke. Nga ajo që ju e quani dosje e antimafjes italiane që ka dalë në publike tjere, ka zero. Zero për Shqipërinë. Nuk ka asë një gjë. Nuk ka asë një lidhje të kryetarit bashkisë, të ministrajot, kryeministrit zero. Ma dje nuk ka asë investime të këtyre personë, që flasin si deliran telefon. Me njëri tjetrin, grupi e timor ka thënë që këtu në Shqipëri këta kanë bërë zero, vetëm 5 milion lek. Pra da gënjej kur thëpë shumë gjyky Niku, është njeri afërt shumë e kryeministri. Po s'ka lidhje, grupi e timor ka deklaruar që nga varavingot e këtyre në Shqipëri të vërtetën të mërzitshme po të të qanë. Kërë prokurori mafjas. Qo se donit flasin pas taj për mafje djetë, hajde flasin. Po të emë që nga varavingot e tyre dhe nga sepse s'kam bërë e tjerë... E do fjalin në një përgjimi që kam të bëzosh... Po të bëzosh të gjithë strategjin tënde, të shpresosh që kush e di çdo dalë nga kjo apo nga përgjimet të tjera inexistente... Nuk ka vlerë. Është dëshpëruse. Është dëshpëruse. Është strategjia më dëshpëruse opozitare që unë kam parë. Në gjithë botën, në gjithë botën, ku plasin përgjimet të tila. Nuk ka. Po jo më nuk plasin, nuk ka. Mediat italiane s'po merën fare me këtë histori. Bjenë qeverit. Da e shka që shqetsuar, zojë ministrë. Po që shqetsuar më, po kjo? Përgjimet të tila rëzojnë qeverit. Qani, jo sot që unë po e shioj shumë dhe nuk lini, nuk lënë ata që janë opozit, as foltore, as letra, as komision parlamentar, as deputet, pa e nëzirë Shqiprin nga mëgjesin dark si vënd mafjes, dhe po të athem me garancit plot, që është sot më e vështirë të fusësh paranë Shqipërisë në gjdo vënd tjetër të rajonit. Me e thjesht nga gjdo vënd tjetër i rajonit. Që ne kemi bërë, manivalit e tjerë, edhe 10.000 euro të fusësh në Shqipëri duhet i deklarosh në bankë. Po ju them për ato kullat që thoni ju që kushe di kushe në tonë. Po që kullat? Po shkoni meni me emër me mjemër. Janë biznesmen shqiptar me emër me mjemër. Se nuk anë zirë një emër. Në gjithë vlizja për kullat.
Flas me dëtime punë që kanë birë për fshatët e Tiranës. Nuk të qëndron bilanci, zoja Skiropani. Nuk të qëndron bilanci. Jam gjithë kohën aty. Lisa, po pse ne ku jemi? Ju nga Sheratonit e Rogneri nuk keni idenë fare se qa bëhet. Më ngatron. Nga Yamato. Nga Yamato të Sheraton. Më ngatron. Nuk e keni fare. Nga do se unë jetojmë fshatë vetë, po nëse shënë si ka. Nuk e keni idenë fare. Nëse dhe kjo ka lidhje me Shqipërinë dhe mos i bini në qafë Shqipërisë deri në këtë nivel. Ka lidhje me qeverinë në Shqipëri. Qeveria është Shqipëria. Jo, e vërtetë është mes, nuk është Shqipëria. Po jo, vetëm një çast. Ai përgjim ka dalë për Italinë kryesisht, pra për hetimet që kanë ndodhur aty. Ku i keni nëpër mediat italiane këto diskutime për njërin dhe për tjetrin? Po çfarë kanë për ne ata? Po këta po shpallin dhe eurodeputetët mafioz, siç i shpallin njerëzit këtu kriminal, shpallin dhe eurodeputetët. Edhe do rëqen eurodeputeti. O Çani, nuk ka lidhje me Shqipërinë. Prokurori antimafias italiane tha hapur që Ndragheta, me që ke pyetjen. Vetëm këtu ndodh që shpallen njerëzit mafioz. Është futur shumë thellë në Shqipëri dhe ka kontakte të afërta me politikanë të niveleve të larta. Tani ai nuk tha emra dhe ka një arsye pse nuk i thotë emrat, se janë hetimet. Tani citoj prokurori.